kanon dhe nuk ushtron detyrën e tij kushtetare. Lindita Nikolla nuk do të jetë më kryetare e Parlamentit të Shqipërisë në mënyrë të befasishme, duke surprizuar të gjithë. Në seancën e fundit të këtij sesioni parlamentar, ajo shpjegoi motivet e dorëheqjes. Të dashur kolegë të majorancës parlamentar dhe të respektuar kolegë të opozitës parlamentare. Këtu sot mbyllet shërbimi im 3-vjeçar në kryet kuvendit si rezultat i një situate personale shëndetësore, e cila ma bën të pamundur të kryej detyrën e lartë funksionarit të dytë shtetit me angazhimin kërkues që kjo detyrë ka. Shpjegoj po ashtu parimet që ullhoqin të 3 vite në kryet parlamentit. Jam përpjekur të japë më të mirën çdo ditë për siguruar barvajtjen e punës së këtij parlamenti, pa e hyrë në hak as kujt në këtë sallë. Nëse dikujt i kam krijuar një përshtypje tjetër, e siguroj se nuk ka qenë në asnjë mënyrë qëllimi im. Nëse me ndonjëkënd kam gabuar pa dashje, i kërkoj ndjes. Nëse momentet caktuar as pak të lehta kur kjo sallë ka përjetuar situata të palavdërueshme konflikti, kam qenë detyruar të marr anën e arsyes dhe rregullores së këtij kuvendi, këtë nuk e kam bërë si pal, po si e para mes 140 barabartëve. Zonja Nikolla u ndal edhe në ndjesin me të cilën largohet nga kjo detyrë. Fatmirësisht, përtej akteve të politikës teatrale këtu në sallë, ku ka marrë edhe ndonjë sum të pamerituar verbal, nga puna jashtë kamerave, më mbeten ndjesia e mirë e respektit që më keni dhënë që të gjithë ju. Ju falenderoj të gjithëve dhe shpresoj që të gjithë të kenë të njëjtën mbresë nga unë. Dhe në fund, kjo lutje. Mos spekulohet politikisht me këtë largim timin të padëshruar për të pashmangshëm, sepse besoj se nuk ka asgjë më njerëzore se sa pamundësia që më detyroi të ndërmarr këtë hap. Shumë faleminderit, me mirënjohje për të thellë për kolegët që më dhanë privilegjin e besimit të tyre për këtë detyrë, për zgjedhjet që më dhanë votën e tyre për të përfaqësuar në këtë kuvend, ku do të bëjmë më të mirën deri në fund, por dhe për familjen time që më kanë qëndruar pranë në çdo hap. Komendat e para për këtë dorëheqje erdhen nga kreu republikan me Fatmir Mediu dhe demokrati Albana Vokshi. Zonja kryetare, së pari më lejoni që personalisht t'i uroj çdo të mirë ju dhe familjes tuaj, pavarësisht se ndajmë qëndrime politike të ndryshme, por absolutisht do t'i uroja çdo të mirë në shëndetin dhe jetën tuaj familjare. Gjej rastin që t'ju uroj shëndet dhe të mira familjarisht.